Bashkimi Evropian ka ftuar liderët politik në Kosovë dhe Serbi që më njëherë japin fund retorikës nxitëse dhe të veprojnë me përgjegjësi. Po ja ka shprehur shqetësim për deklaratat në të cilat përmendet lufta dhe konflikti dhe ka shtuar se do t'i mbajë përgjegjës liderët politik për çfarëdo përshkallëzimi të situatës në rajon. Kështu thuhet në deklaratën e 14 gushtit të BE-s dërguar nga zëdhënësi Peter Stano. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar në një intervistë për Radio Evropa e Lirë se në komunat veriore të Kosovës më 31 korrik pati rrezik për përshkallëzim të situatës në konflikt armatosur për shkak të frikës së injektuar nga Beogradi dhe për shkak të planeve të bëra në Rashk dhe në Beograd. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić tha se ka informacione për plane se në veri të Kosovës po përgatitet likuidimi i popullit ton, duke ju referuar popullsisë serbe që jeton në Kosovë. E ditë pas kësaj deklarate, kryeministri Kurti tha kur zyrtarët në Beograd përfshirë presidentin serb Aleksandar Vučić, flasin për dhunë e vrasje në Kosovë. Ata flasin për vete, flasin për imagjinatën e mendimet e tyre. BE-ja thot se të gjitha çështjet e hapura mes dy vendeve duhet të adresohen përmes dialogut. BE-ja pret që dy liderët të diskutojnë këto tema sfiduese në takimin e radhës së nivelit të lartë të kuadrit të dialogut, të ftuar nga përfaqësuesi i lartë Josep Borrell. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takojnë në Bruksel më 18 gusht. Bashkimi Evropian rikujton se arritja e një marrëveshje e gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht obliguese për normalizimin e plotë raporteve kërkon një klimë e cila do t'i kontribuonte kthimit të besimit, pajtimit dhe raporteve të mira ku marrëveshjet e së kaluarës respektohen dhe implementohen në tërësi dhe ku veprimet e deklaratat të cilat nuk janë në përputhje me interesat e përgjithshme dhe qëllimet strategjike të rajonit nuk kanë vend. Po ja thot se bashkë me Uleksin në Kosovë është në koordinim të afërt me KFOR-in dhe partnerët ndërkombëtar, në veçantisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për 17 gusht, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg do të mbajë takime të ndara në Bruksel me kryeministrin kosovar Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Një ditë më pas, më 18 gusht, do të zhvillohet takimi i dy liderëve në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Takimi ishte thirrur pas rritjes së tensioneve në veri të Kosovës. Më 31 korrik, serbët lokal vendosën barikada në veri të Kosovës për të kundërshtuar dy vendimet e qeverisë së Kosovës lidhur me targa dhe dokumentet serbe. Barikadat u hoqën më një gusht dhe qeveria e Kosovës u zotua se do të shtyjë për një muaj zbatimin e vendimit për pajisjen e shtetasve të Serbisë me dokument për hyrje-dalje me të hyrë në territorin e Kosovës. Prej atëherë liderët politik kanë shkëmbyer akuzat të ndërsjella për tensionimin e situatës. Marr nga Radio Europa e Lirë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.